Dramatizimi veprës Tregtar Flamuj shpërmbylli festivalin teatror bazuar mbi veprat e Ernest Kolishit. Megjithse ngjarje të shkruara rreth 90 vite më parë, të cilat lidhen me përditshmërinë e një ambienti real me situata reale, të cilat frymonin në Shkodër dhe malësinë e saj, ato ngjajnë aktuale edhe për kohët që po jetojmë. Është një hap i ri në institucionin tonë, po është një hap shumë domethënës, një hap shumë domethënës i cili pasqyron një projekcion tjetër mendimit edhe të projekteve të reja, sepse këtë shmo në teatër me gjeni është konsolidu trupa. Dhe mendoj që publiku e priti mirë dhe të thamë drejten e kam shiju shumë. Pavarësisht se ka kenë një psikologji shumë e fort e personajit i Lushit. Megjithse shfaqja e 6 dhe e fundit, teatri Migjeni ka vendosur të mos e mbyll këtë rrugëtim. Shfaqjet do të sillen brenda oboreve të shtëpive të vjetra shkodrane, për të cilat shkroi jo pak Plot Mall Koliqi. Të gjitha këto shfaqje ne do t'i çojmë nëpër oborret, të cilët kanë qëndruar si oborre të dikurshme, me shtëpi të vjetra, me oborre të mirëmbajtura, që në fund fundit ne përveç mesazheve që vetë Koliqi jep, t'i japim të tjerëve mesazhin që edhe gjanat e vjetra janë me urujt, është nevoja me i rujt, shpit muze është nevoja me i rujt. Një verë mbushur me aktivitete është forma e përzjedhur nga Teatri Shkodrës për të shuar mallin e publikut që qëndroj gjatë në pritje për këto aktivitete të ndaluara prej pandemisë.